Në Kosovë më 27 prill shënohet dita kombëtare të zhdukurve nga lufta e fundit në 1998-1999. Sipas të dhënave zyrtare, 1617 persona konsiderohen të zhdukur me forcë që nga lufta e fundit në Kosovë. Qeveria e Kosovës ka thënë se ka prioritet zbardhjen e fatit të zhdukurve. Teksa në Brukseli javën e ardhshme në raundin e ri të dialogut, liderët e Kosovës dhe të Serbisë pritet të miratojnë deklaratën e të pagjeturit. Çështja e të zhdukurve përmendet në nenin 6 të marrëveshjes drejt normalizimit të raporteve që Kosova dhe Serbia arritën më 27 shkurt në Bruksel. Aty thuhet se palët bien dakord që të thellojnë bashkëpunimin në të ardhmen në lidhje me këtë çështje.